Ky emision mundësohet nga Podravka. Mirë ndrama shikues dhe mirë se po takohemi me epizodën e fundit nga kjo sezon. Jemi sonte me epizodën e 11, ku sonte do të shpallim edhe fituesin e kësaj sezone. Kemi Edin dhe Lorin me nga, realisht kemi Lorin dhe Ilirin me nga 30 pik, ndërsa vazhdon të jetë në epërsi Edi me 32 pik. Kush do të shkoj edhe një herë në bregdet? Sepse jemi në vjeshtë, por Fibula Air Travel do ta dërgoj dikën nga kandidatët tanë në bregdet, edhe ne kemi me gjelozu prej storjeve të Instagramit. Nuk ofer Fibula, do ashtë në quë edhe mundit, edhe Gjulion edhe ekipën. Shikue, sonte që shëtë në tra dita, kandidatët do të gatuajnë vetë, nuk do të kenë mysafir, dhe më e keqja, apo pjesa më e vështirë, sepse do të gatuajnë edhe një ëmbëlsirë. Unë nuk po e gjas më tepër, sepse ka shumë emocion dhe adrenalin kjo epizod, po presim që t'hapit me një herë dera dhe t'i presim këtu kandidatët tanë për herë të fundit. Shakaritur nona, kshirni shoqe, shakaritur nona. E ka belin, o për dy kolana, i e o. E ka belin, o për dy kolana, jo. Kush po fitu, kush po fitu, kush po fitu. Si po ndjeni, epizoda e fundit. Që si po ndjeni. Qështë ane qështë po ndjeni. Si po ndjeni. Hajde. Që me të thonë drejten. Ka shku shpejt. Lorën nga mi bota tu. Edhe po shtu, vendi i sotin dhe merë, kom ja bo. Oke, urime. Falemderit, është knajtësi. Knajtësia është e dy fishtë, e dy janë, kraun e djallë. Shpresoj të gjesh në një pasaj për ta hejtë, se pak e vështirë me i heqë ta tu. Heket me kësi, me hekur. E di. Me hekur të nëzete. I di, zoda e një më dhitë. Vjetë javë, kishëm sot dhe fundit. E kërkuj që dhe, përshkon java për dy orë. Për dy orë, dy orë e gjysë përshkon java. A e knaqë. Jemi knaqë, kemi kalu shumë mirë, zemra zemrës. Edhe ka qenë një eksperiencë e mirë, me të vërtet, edhe besoj që kena arritë edhe me i aktu edhe pak publikun edhe vetë vetën, sepse këto punë tona me letësi shkojnë, kanë sukses matë matë. Lore? Jam knaqë. Bërra shumë që mora pjesë, isha, e ke parasysh një situatë, pak strese, jo, puna, jo, kjo, jo, jo, dhe kjo me erdi si që është jam bitort, e ke parasysh me erdi një, ta mam një relax, një knajsi, jam knajqë pa fund me dy më të mirët që i kemi për ty, që i këtë me, që janë të drita, edhe nuk kam fjalë sepse njërzit e kanë parë se sa energji pozitive kemi të rasmetu dhe sa jemi mundu që të knajqemi vetë dhe ata, kështu që no comment. Habibi? Habibi. Habibi, unë ma me qef kisha najtë një më t'javë në Duisburg, Duisit, se sa këtu. Ja, ja. Shka këse tonë këto e në turqimit, tonë këtë urqim madhështor. E unë s'kom guzuas me kërku, jo, unë ma mirë kisha najtë burg, Gjulio. Turturo kjo. Për zotin. Gjulio, qka gatuajnë sonte, dy pjata? Nuk e di që që gatunë sot, sepse ata e kanë zjedur vetë recetën. Si pas dëshirës. E kanë si pas dëshirës, këshu që unë jam i befasuar sot në atë që do sjelin. Okej. Dhe ishala e bërë një perfekcion që mos... Mundohem me ata tonën. Do të adoj maksimumin në fakt. Ua hëdi edhete ma hitët e maksimum. Që do të thot, rruju pak se t'rruj shumë. Hajde, Duart Rukitje, suksese ju të shiroj të prejnë. E shikues, unë po shkoj të X-Gjulio, do të pregadisim pas pak një fini mini nga Podravka. E ju të qëndroni me ne, është momenti që t'lajnë Duart me orësën dhe t'i fshim pasaj ato me salvetat bora. Shikim të këndë shumë. X-Gjulio. Lëre telefonin.
Jemi në xhirim, Xhulio. Ja, akoma po jena të xhuru. Po në gjithkohës jemi live, Xhulio. Duhet ta lësh telefonin. Unë thar se e mbyllëm aty mbaroj. Jo, Xhulio, jo, shkoa për Fini Mini. Ik atje na sill Fini Mini. Shkojmë tek Fini Mini. Shkojmë tek Fini Mini. Unë po pres Xhulio, shikohet. Shihemi pas. Kjo që të sikshu? Pse kjo që të sikshtu? Që të cijam bëjë zotron? Do me thënë ju kur s'keni mësafir më një gaja, në? Jo, kjo do me thënë që gjdo që të cik lind ka një vajzë. Në spital. Kështu që... Le të këzoj pronari ri vajzën. Po, mirë tua. Nuk është keqë. O, Lori! Urdhëra! Tregona më diçka! Se është dita fundit! Po, na tregoj diçka të keqen! Do këndojmë, do këndojmë! Gjama dani, kujsi gjaku, kujsi gjaku, gjama dani, kujsi gjaku, kujsi gjaku, ta që njësa për i maraku, ta që njësa për i maraku. Dil në dirë të qikoj pak, ta që njësa për marak, sa të shosi tri në shtat, hajde edi të rime pak, hajde i liro të rime pak, hajde dialo të gatuj më pak. Ah, super marrë, më potu i prej këto këpur dha mi dhënohet. Era përshë sot nuk po kemi ku mu afru, po duhet me ndaj se cili veç e veç. Se si kemi musafirt me nabu. Nuk i kemi musafirt, po duhet vet me pregadit. E kërkuj kjo dyja hiq. E vërtit, që thot edi. Kur gjo me veti s'kina me marrë hiq. Qyshin a orë që ashtu kina me shku. Ta, shtu të përdon. Shru që jetoni njerës, jetoni. Jetoni jetën, e leni palavrat. Jetoni dhe dashuroni dhe lumturoni. Se njëherë ndodhë, njëherë ndodhë jeta. Nuk të kthehet më. Që me thonë, prit, a bën vish dje, dishka ku më harru. Jo, jo, jo. Që përse dje, dishka, jo, jo, jo. Pa. Bishta lecat palë palë. Ram pam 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 pararam. Ana! Ej, Vita, që kemi Vita? Vita. Vita, Vita. Ajde. Aman o përbal. Ej. Aman o përbal. Aman e përbal. Mu pëm pëtë za me qitë qëmës. O, zët. Si me mje lopën që përdal. Ting, ting, ting. Opa! Vita! Vita! E tash? Tash? Që i rdat me të një mu mos me të unë vetë. Jemi me të vetë, apëshe nuk po dim që është mu gjindë. Sona me ku pregaditja kësaj pjate? Pregaditja e pjates time merë maksimumin 20 minuta. 20 minuta? Qëfar loj të pastave do të kemi? Nuk është pasta, janë kuskus. Kuskus? Shalom. Shalom. Habibi. Na, Habibi, shalom. Edhe qëfar desirti? Edhe një puding me qërshia. Kemi puding nga podraka edhe qërën i sa qërshia? E që me bubi? Një une, një në puding. Një në puding, qashtu. Suksese. Palim diri, Tana. Të du të rish me mua, të dua.
sot kemi një mish ngrënse i shokon. Unë si jam fare mish ngrënse, por sot kam edhe mish, kam haru karkaleca ti marr. Kam mish, karkaleca, kam një gjë të papar me avokado, edhe një gjë të papar me kumblat e kuqe, pekmezhin. S'farire. Edhe do ta shikosh domethënë. Lori. Ta lëm për në fund të po flas. Definitivisht. Natën deti i koha. Nëse fiton? E djeme të e... Nëse fitoj... Kim u knosh, rrëve. Asgjë kërkujna që... Kam u shkri, pa. Kim u shkri, pa, që zotin. Kemi nevoj, qik. Po, valla, që... Koka, kone prej, peremi se... E mi marr rrugën, o për bregde... Qa përna pon pizza? Pizza? Jo, do bejme pasta. Pasta di pasti di super pasti. Do t'i bojmë disa pasta të cilat... Qështojnë pastave në gjako? I thojnë asta, papën, se për përtojnë. Shkojnë në për. Qa deserti? Deserti do t'jetë një surpriz, i cili do t'punohet nga mjeshtri i madhe i skenës shqiptare i Lerë Prapashtica. Në bashkëpunim me kolegen e ti të bukur, Lori, e cila do tjetë shumë shpejt tatu në krahun e ish. Konkurentit vetë. Konkurentit e ti, Edi Kastrati, si e a i mirë. Dhe saj. Dhe ki pund. Qërë, shikus për nashojnë këto momente. Shikus të ndërruar. Qa për ju thonë në këte epizod të fundi? Shka më ju thonë më një ngrati, më një. Folin vepra, folin vepra. Qërë, qërë, që pastërtia është. Plus, duhet versot edhe pastërtia, do më thonë. Oshtë pasërtia. Wow, pasërtia, po e lëmë të pasërin. Gjulio, është koha për supa? Po. Jemi gati? Jemi gati. Unë po shkoj shikue stash, atë po shkojmë bashk, po shkojmë bashk, po i marim supat, po shkojmë tek ECC-ja, dhe po furnizohemi me dy fini mini. Gjulio s'po jam marrë me këtë pudha, ndërsa onë të preferuarën ti me kremin e pulles nga fini mini. 3 minuta shikues, 3 minuta, në cilin hamene, mërë një krejtë, se ja vjen krejtë me i pas, po kjo është the best. Po Drafka, brava, e kini qëllua. Hajde, Gjulio, ty me këpurda se të pëlqen shumë. Po, me këpurda, ka dhe copa krisini ose buk të thegura. Okej. Shtu që... Shtu që... Ta shijojnë. Ta shijojnë. Na boft mirë. Na boft mirë. Dhe më ndimosh, si gjithë një? Po, pa tjetër. Faleminderit. Pakuj. Pakuj. Dhe super është. Okej. Mundemi edhe të hajmë, por edhe të apim. Këshu që edhe hajtë edhe pjetë. Po, unë edhe të hajtë të momente. Të kisha pas bukë shikus, kisha bu pak përshesh. Ha, kur kemi bukë bajatë, si do mësë, ha? Po. Ndë njëherë, kur unë to o më në shpe, vonë krejtë, marë bëj përshesh me jogurt. Me bukë bajatë, kur s'ke që apë? Po, normale. Ja bëm Se si fmina... Mundemi të bëjmë edhe galetë të grim. Po. Shqy që mundemi me bëjmë një qofte, me galetë, mund të përdojmë në shumë gjona. Shqy që pse me shkudëm, mundemi të përdojmë. Që ty do është ta me dojmë, se si fmina mësonin, si fmina mësonin që nuk bënë është gjuna me e hutë buke, dhe shmë shrydzu buke edhe s'ka pas, ka qenë fukara lëki ma. Shqy që sot që kemi, edhe du të me ugzu. Tek për e mirë. Jo pëse jemi para kamerave shikues, por sinqerisht është supa ime e preferuar. Gjulio, ti e din, do të ikë është anja atje? E di, unë ikë. Unë po vazhdoj. Po merim pak, shofë që kanë... Shko merim pytje pak, për fund masi janë vetë. Që kanë bota shimë në këto... Se kur janë dy, është qikë më ndryshe. Ikë, Gjulio. Shkoj me Gjulio në shikues, dërsa unë po ha supë nga po Drafka. Fini mini. Shef Iliri. O, Gjulio. A, me dy duar, po të tretën të kelen. Me dy duar jam duke punuar. E, shef? Po, bra, po. Kam beti vetëm. Oke, shumë mirë. Je duke bo... Pudingin. Pudingin. Dhe jam duke bërë perimet për kuskus. Qa do përgatirë? Se nuk kisha informacion farë ti do bërë? Jo. Unë jam duke përgatitur kuskus dhe jam duke i bërë perimet gati. Po. Në fond, si dezert e kom një puding, një mishërshi. Super, super, super. Sa kuskusin e kam jatë. Jo, vetëm se duhet rraur gjatë gjithë kohës. Gjatë gjithë kohës, më stale, po. Tani,
E Nina Roman, kam përdur edhe herbs, do me thonë të fotografkes. Ke përdur dhe copper. Copper, po. Shumë, shumë mirë, shumë mirë. Falinderit. Po mbët qefi. Qa të duket? Da erzat vetëm copperin ke përdur. Vetëm copperin ka fjerë, vetëm copperin, po drafkes. Super është. Është një limon shumë copperi, sin aroma, ka aromat forta një. Sidomos po drafkes që kanë aroma shumë, shumë forta, sepse janë edhe të thara. Kështu që duhet t'i përdorim në çdo gatim, por na ndihmon edhe për organizmin, për tretje dhe për çdo gjë. Për tretje, sidomos. Shumë është e mirë. Faleminderit. Urime, suksese. Lutem, faleminderit. Aha, deti kismet. Lori? Mirë se erdhesh. Çe kalove? Mirë. E skuqa pak. Ke përdorur kështu? Un biftek me erza, rozmarin, pak piper të zi, pastaj kemi majdanozin. Po. E shofshi këtë salvia? Kripën, po, edhe mbasi pak fare ka ordiza, do t'a fusim në furë, 3-4 minuta t'a nxirim, pushoj pak, t'a fusim prap, po përdorim dhe kombinimin me karkaleca. Se frontër. Po, dhe pastaj kemi avokadon që do përgatitet. E qa do bësh avokadon? Me pomodorini, qep t'kuqe, limon, bajulliri. Guacamole. Po, guacamole. Guacamole. Ok, shumë. Kombinimi, kemi kombinim gëgja e mirë po duket. Po, që po e bëjmë me kumblën e kuqe. Edhe pekmezin, po. Sa mirë. Më do gjenë. E vjen aroma goxha e mirë. O, shumë e mirë. Edhe pastaj kemi... Aroma goxha, goxha e mirë. Kemi pastat. Shumë interesant, e? Biftekun me kumbull. Pa, kemi pastat të cilat do t'i skuqim në vaj, edhe i kemi për zbukurim, po dhe që mund t'i harë, se janë këshu krokante. Po, atjetër. Qa kemi tjetër, mos harroj, kemi këto patate. Patate belgje që du t'i zhjesh. Belgje, kemi ato gjethet e qepës t'njom, që do përdoren për zbukurim, pastaj në fund fare. Këto janë, besoj që rozmarinën e kam përdorur, po, e kam përdorur, majdanozin, piperin e zi, ku e lash salvën, edhe salvën, po më duket që kam lënë andej. Ja, ku e kemi këto. Ok, super. Mirë, tani? Po, vjen mirë. Po, tani do t'i pus në furë, do të që janë ok, faleminderit. Xhaxhi Iliri, si e Xhaxhi Iliri? Apo si Xhaxhi Iliri? Jo, unë jam Xhaxhi Iliri mama, po parë jam Xhaxhi Iliri. Unë sonte do të bëj pasta. Sepse, sepse. Menoj që... Po, që e duke bo të shi? Ta shëm të bo. Me tiganë figur? Jo, jo. Së është i figur tiganë? Se, po shofsh, normalisht duhet të angrofë është tiganën, pastaj... Po, jo, kam frikë sepse nga njerë për dhe me i... Po ikën, po ikën nga njerë. Edhe nëse hudra, edhe qepa, nëse po. Skuqen, ato... Mërojnë. Barën. Unë kam qep me i fërgu, pa i skuq. Oke, okay, duma nuk do të i karamelizosh. Jo, jo, s'du mi karamelizu. Okay. Kjo është... Pas ke prëshut... Kam prëshut... Kërpulla... Pak kërpulla... Champignoni... Kërpulla, champignoni... Kom gjithë shka këtu... Super, nga erzat... Nga erzat... Cilën do përdorin? Normalisht shafronin... Kësë zidhë? Shafronin... Kurkumin... Po... Pa tjetër... Kurkumin do më thë nga episode i parë... Nuk ja kom dohish... E fundit, sekendar. Që kja që mu ka pas prish javën e kalune. Herë të kanë ndihmuar, herë... Herë më kanë ndihmuar, herë më ka... Asi. Dijet, oke. Edhe... Po shumë mirë, goxha thjesht edhe shpejt. Thjesht shpejt, po me gjitha ato... Pastër bukur pa gabime. Tepër bukur do t'jetë. Oke, okay, shpejt. Do t'jetë një, do t'jetë një pjatë. Me zi po presë, t'jo përvoj pjatë. Do t'ja kom lakmi vetës. Sepse shumë... Do m'i bo vetën, edhe, fundit, edhe vetën do m'i bo t'atu ndokët. Vërtet, vërtet. Pak të nga bënë edhe ne komplet po drafkën. Po drafkën do t'a bërsh, do t'a shkruash. Ato kështu. Po. Po po, ato gjithçka. Se është dhe me të kuqe tamam si pionier. Va, pionier i ditëve më të vështira. Uroj suksese. Gjithashtu. Perfekt. Dhe një parë 100%. Hade, Ilir, Ilir. Ilir, hade me marrë erë. Erë? Po.
Ku është era ma? Që era? Merë erë. Opa! Jo, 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 këthej, këthej erën, këthej erën. Që e lë, që? Edhe njëherë, edhe mi më onë. Ajo. Uuuu. Perfekt. A, të lutem. Nalo, nalo, nalo. Ta pas ka bu qifin. Qo, që kjo? Që kjo është kjep, edhe hudër. A, parmegjano. Edi, po mduke që kemi marrë. Jo, era shumë e mirë, hajgore, buona, hajgore. De la ragria. Hajton. Në tja qes pak, se kemë. Ylberi, javën e kalume ja ka hup. Po, bra, ajë pis, ajë pis. Ajë, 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 ajë. Ika se musosën. Ajë t'ka dole. Musë mjek. Uju bona. Uju bona. Ka kap një par fërke, panik, jo metë vetë. Nuk po dies. Ana! Ana! Ana, hajde. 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 Ana, që apo ta mërmendja për dezert? E ku mbo një puding. Okej. Do me thonë me qumsht edhe pudingun. E mi qitë qërshi? Qërshi, po. Belisi. Una del bregjunime. No, pjesën tjetër e ku më qumë frigorifer. Perfekt. Po, do me po, hajde një. Hajde, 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 hajde. Hajde një. Hajde. Pa! Us, po, pres me ufë. Alo, është nëzit. Ma ndej me shërshia. Hajde, qëllën i pesat, hajde, qëllën i pesat, hajde me mu shtu bashkë, lipin bashkë marketinë. Hajde. Me qinë se, shumë stres, ha, shumë stres. Qështë lipin marketingu, la? Marketingu, qështë lipin marketingu? Shkojmë për 5 minuta marketingu. 5 minuta? 5 minuta shkojmë so. Shkojmë e blokër për marketingut. Edhe, që i dhëmë që kuzva? Mësë ndoni kanoni. Dhurat. Portokall mranda. Shkojmë që kuzva e blokën e për marketingut. E ne, po shkojmë të pudingu këto. Lemi, pas pak, mos... Këto po i bëjmë këshu për janë mjashtë recetës do me thamë, për qefin tonë. Për gjithë ta djemë që u lodhën duke gjiru. Keni qef karkalecët ajo? A janë bo, o bo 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 si janë bërë, o bo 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 si janë bërë. Ana, donë ti? Pa tjetër! Mirë. Shikojmë pak mishin brënda. Kemi vënd dhe këto dy kartaleca cipër që do kishëm edhe këta bashkë me mishën. Me biftekun. Dhe shikues, po i afrohemi kështu drejt fundit të epizodës së sotme, por edhe fundit të kësaj sezone, kemi pas super kandidat. Kandidat më të përgatitur, asnjëherë s'ka pas pasione. Asnjëherë, është e vërtet. Nga fillimi deri në fund kanë ditë me gatu, më aq sa kanë mundur, më ato që kanë bë primitive apo diçka, por që ja kanë arritur. Primitive e heq valla. Letë qelin të tret ka një restoran, kanë me pas sukses që të tret. Shumë e vërtetesh. Plus që e ndimon edhe aktrojnë, edhe gatuen. Ose edhe këndojnë, edhe gatuenë. Arë si vera, Edi. Da da ding dang, rëding, da da ding dang, ring. Jo, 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 kërkuj kjo dyja, hit. Ah, Edi, Edi, kjo është e janja. Se e kom provu ma e në qikues. Koni që adoni, une i ka ju lë me kaq, ju lë me kaq. Super pjatë me pasta, qikues, ta provojnë më vone, presim Lorin. Hajde, Lori, hajde. Edhe Lori.
Hajde, shyreti, shyreti emisionit. Nuk me mish shikues. Nuk e dija, që, kjo s'ka sot, do me thërë. Nuk e dija, që, që, që. Harrojeni, harrojeni. Ti mas pasionit. Harrojeni. E ndëruar me hapë restoranin. Pa tjetër. Shqipe, o zëtë që është kjo lërë që mësyshe më i lërë. Wow. Iliros. Mamma mia, mamma mia. Mamma mia, oh my god, oh my god. O, zot, o, zot. Është nga dolceta e Podravkës, është vanilje. A di që unë e djas për vanilë? Me të vërtit? O, zot, o, zot. O, zot, o, zot. Ju bëft mirë. Na bëft mirë. Po e niste a la pasta, my favorite, ha? Që kam komentove për dhjën storje, që ka the? Se më bëjmë. Pra pasta? Pra pasta. Po, pra pasta. Pra pasta, shikues, gjithmon pasta. Gjdo dit hajmë pasta, kur zbot bëhet, hajte Gjulio, fillo. Se na hajmë një pion të dy bashk, me përshut, me këpurdhën, një super sos, e kom provu ma herët, shikues. E kam provu dhe ma herët, i ka qaj, dhe jam. Këto pasta, edhe i thash, s'ki qare pa ma jep recetën se ja bëj unfollow, shikues, po shko me blokun e dytë fundit të marketingut dhe këthehemi për t'i notua, i notonë kështu Gjulio kandidatët. Sot kemi me double pick 10-6-2. Jo, ka marrë dhe të shkurtrat për më plarë sot. Evo, edhe të shkurtrat, po pra se dikur ka me shku në bregdet të cilën e mundëson Fibulia Air Travel. Edhepse për neve është kry deti për dika nga kandidatët nuk përfundon, sepse do të shkojnë ultra all inclusive. Po shkojnë blokun e dytë marketingut dhe këthemi mos ndroni kanalin. Hajde, vazhdojmë Gjulio. Shikuesur, i këthujem nga bloku i dy dhe i fundit i marketingu dhe për her të fundit jam tek marketi ETC, i cili gjdo javë, si gjithë një, gjdo sezon, në pasion e profesion, i furnizon kandidatët, mësafirët për pregaditur, recetat e tyre më të mira. E kjo sezon ka qenë më ndryshe se sezona tjera, sepse kandidatët ta kam pas receta ende më të vështira, një menu më ndryshe ka sjellë Gjulio, por edhe kandidatet nga kam befasu sepse janë kandidatet e par që, ka që e kemi valën atje kamera të lutën, janë kandidatet e par të cilët kanë qenë tepër eksperta kuzhine, jo rasisht dhe nuk e thash me batut kështu me shaka, por kushdo që kishte hap restoran nga këta të tre, kishte me pas sukses kështu që mendojeni mirë, mendojeni mirë, unë po e marë këtu patosin me krip deti, sepse unë këmë hangër këto hapeni dhe shërbeoni vetë. A e dini ju që unë e kësha shpallë valën institucion shqiptar, institucion e kësha bo. Oshtë i vetë mi sanë kër shqiptar pajtohen, a më shkua në jak nëjë. E unë shikues po du me provu këtë desert, është desirti i vetëm që sonte kam bri me realizu i lire, e kemi vanilën nga dolceta Podravka. Më branda kemi pjesh këtë qërshi pas ka arru shëqermisit. Kështë ka arru, bre. Kështë qërën e ka vetë e prek pak. Po, vetë delë shëqeri. Shikue, son të kemi double pick, pra. 10-6-2. Kosh nga këta të tre, Iliri, Lori apo Edi do të kënaqen në pushimin ultra all inclusive nga Fibulia Air Travel. Gjulion e kemi atje. Lullet i kemi atje, kemi një mbëlsirë këtë që sa e bukur. Kemi dhe mbëlsirën e përgatitur nga produktet e Dolcellës. Me zi me bon. Dolcella. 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 Po pra Dolcella. Nga Podravka. Dhe ke pak se zemrën këtu që kam unë këtu. Edhe një zemrë të Podravkës. Pëllutem. Podravka. Podravka me zemrë. Gjulio. Hajde Gjulio. Atere, t'ja filloj nga kritikat. Hajde. Pasta ishte një pasta e thjesht normalisht, me prosciut, edhe kurkuma, edhe pana. Okej. Edhe salam edhe... Edhe salam, do mund pynë tek prosciutat. Unë po bëjmë gati. Kemi një kuskus që e kishte bo pak... Do mund shije nuk e kishte marrë sepse ishte gatuar vetë perimet edhe vetë kuskusi. Ishte bo si griz. Po. Tek pjata e Lorit... Vetëm
tek pigmezi, vetëm pak më shumë sheqer do ishte më mirë, të ishte pak më ëmbël, por gjithsesi nuk është që është keq. Pjesa tjetër ishte e gatuar mirë. Kështu që unë kemi pastat e Edit apo ula amiku mu apo ai dhe shkoi pastat e Edit. E duhet dy fjalë përfundoj. Është kamet çtu diçka. Është miz, miza jam jashtë. E kam të ushtrune. Prezantimi ishte shumë i mirë të treja pjatave. Dhe shija ishte e mirë. Dhe kush e fiton këtë çmim? Kush do të shkojë një javë në Bregdet? Atyre. E merr. Ata them apo? Thuje! Thuje! Lori. Lori për haj! Furi me Lori! Ama, Lori! Më sorë rëzit shumë! Lori, jo, jo! Unë e kisha një kërkes në fakt, pëse mos në jepë që të prejnë? Lori, jo, ti në mërë me vjetë, ti në mërë Lori! Ose të përshkoni të më një një bashkë në mërë shku, bashkë në mërë shku! E ka meritu, e ka meritu! Lori, egzofsh, Lori! Lori, me këndë më shku atje? Si ka vendosa akoma, pra dhe tash, e ti që tash, tash pëse nuk shkum të gjithë të qishim? Një gjo, edhe mos me shku, a dhe kemi edhe një gjellë. Unë edhe ti jemi në zemrën e Lora. Julio, shumë falimderit. Shumë falimderit. Julio, shumë falimderit. Anushk. Lore, e kështë pa, falimderit. Kënaq. Falimderit, ha? Ja, se më Ana, okay. Je papa me. E ai do të. Faleminderit. Ai e kot. Papa do të lirë shumë. E di. Unë ku i pa shto lula tash za kok na dek. Sa ju thon shikuesve krejt për fund. Shikuesve për fund, ju tham që fituesi jam unë normalisht, po u dash me bë pa kësë lëshime. Kështu që shihemi. Shikuesve për fund, emisioni ka qenë me vërtet real edhe Lori e ka merituar për blimin. Kështu që Lorit vetëm ju urojmë një kënaqësi shpirtënore në Turqi dhe letë knaqët. E di që edhe unë edhe e di emi aty, në zemrën e Lorit. Dëmos mishë dhe kakaljeca shumë shkojnë, po mirë është, në regullë. Ha, shkojnë. Shkojnë, po po dhe, po. Plus ato i ka bo ato si shtapica. Kakaljeci shkojnë dhe me fletë në punës. Ato kënë fel. Më dhime në publiku që s'kanë mi hongër. Dhe gjatë, ishte me vërtej një eksperiencë shumë e mirë. Edhe si që thashtë dhe më përpare, kam të ndë në emisionet e tjera që jam knaqë pa fund me ju të gjithë, të gjithë. Dhe më thëmë, me ju të dy, me stafin, me mësafirët që kemi pas, duhet të falendorim edhe mësafirët pa tjetër se kanë gjithë ko, në kanë respektu, i kanë dhënë gogja, hirëshi edhe atmosferë emisionit, kështu e që produksionit, falemderit, të gjithëve, të gjithëve, të gjithëve. E mu që apëm thu? Ty të thu, të them, të thu. Të them. Qa të themon të? Dike gjithë mira të zemë. E bukur, po. E rezit me. Të them, hajte me mund pushime. A shkojna bashkë? Shkojna. Pashka zote në murën dhete. A u gjetë njerë, a? U gjetë. Lore, u gjetë njerë. Me cilën këngë për japim fund? Me këngën. Këngën fitusja. Hajde, Lore. Këngë neve në fakte. Fituzve. Hajde. Rrugës drinit. Hajt, Lori. A, Gjamadanin? Gjama, ajo. Kishim një tjetër. Në më? Ku që zi. Ohej, ohej, ku që zi. Ohej, ohej. Emi ku që zi, ku ndë ti, ku që zi. Hajtë, Lori. Hajtë. Se një zemër kemi sot, o flamurin ma i bukur bot. Me një zemër kemi sot, o flamuri ma i bukur në botë. Tu që zi, ohej, ohej. Shikues, po e mbyllim bashkë këtë sezon, kalofshit sa ma mirë, do të takojmë javën tjetër, me sezonën tjetër, e ju keni me në ngellë në zemër, se e mi knaqë. Hajde një foto. Ta mbyllë emisionin, haj, po e bëjmë një foto për mbyllë. Foto për mbyllë e emisionin. E, kush nga për mbyllë. Që jemi javën tjetër, natën e mirë. Se edhe ashtu nga ki pru shpirtin për. Haj, pak që dojna. Ku që zi? Ohej, ohej. Ku që zi? Ohej. Ohej! Eh, shikues, se që të përshetë, më sërdzohëm. Iku edhe kjo sezon shikues, njëm dhe t'jaf kanë qenë me të vërtet shumë jaf të shpejta,
e di që jeni knaq, e di që jeni shkri, kanë qenë super kandidat për kemi pasë dhe super musafir që ta lori, do të mi falenderu gjithë musafirët të cilët nuk në kanë thonë jo, dhe kanë qenë pjesë e jona. Falenderimi më masë shikua që ndronë për juve që gjithë një jeni me pasion e profesion, në shkruani në rjetet sociale, si Facebook, si në Instagram, vazhdojni në shqiqani, vazhdojni në ndjek, ne do të sjellim risi në sezonën e ardhshme. Falenderojmë të madhin Podrafkën që mundësot realizimi pasion e profesion, pasaj gjithë sponsorët tjerë që janë, e kemi Vajnë Floel, e kemi Vitën, e kemi Borën, e kemi Orësën, kemi Patosin, e të cën, Ekstra Frutin, të gjithë ju që jeni me neve. Kaq po japim fund kësaj sezone, takojmë javën tjetër. Ky emision mundësohet nga Podrafka.